Është takimi ynë i rradhës ku vjen edhe përshëndetja e parë këtij mëngjesi nga ekrani Ora News. Data ka shënuar 10 maj, ne jemi këtu për të sërtuar ditën tonë së bashku, ashtu sikur se tashmë tradita e kërkon në çdo ditë javës në ekranin Ora News. Jemi përsëri bashkë, do të jemi deri në orën 9. Java ka nisur që dje. Natyrisht do të fillojmë me informacionet më kryesore të 24 orëve të fundit, tek moti, tek pasqyra e shtypit dhe më tej do të nisim bisedat me ftuarit tanë, javë interesante, rëndësishme. Mirë, vim në studio, në këtë pjesë të parë, natyrisht, java ka pasur zhvillime, apo e hëna e djeshme ka pasur shumë zhvillime në aspektin e pjesës politike dhe drejtësisë, jam me zotin Arben Braçe, kemi studio, ekspert në këtë fush, ka punuar në Ministrinë e Drejtësisë, është shumë afër pjesës legjislacionit dhe jurisprudencës, mirëmëngjes, faleminderit dhe kryesusi, le të themi, i institutit për drejtësi ndërkombëtare dhe zhvillim të qëndrueshëm. Drejtësi ndërkombëtare dhe zhvillim të qëndrueshëm. Atëherë duke mbetur te drejtësia shqiptare, zoti Arben, mbriti dhe dakordësimi i parë politik, shumë i rëndësishëm. Mas shumë kohësh. Po. Pak a shumë ishte një diçka e pritur që një presion i fuqishëm nga organizat ndërkombëtare dhe kryesisht nga Bashkimi Evropian dhe nga ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, pati një konsensus i cili do vështirësohet në diskutimin nën për nën të ndryshimeve kushtetuese, pra në draftin e paketës kushtetuese. Megjithatë është një hap për të përshëndetur, në fund të fundit është një reform që ka kohë që pritet për të dhënë një impakt në rritjen e eficiencës në drejtësi dhe luftën kundër korrupsionit. Është një hap pozitiv, me gjithse forma dhe metodologjia se si janë bërë, për mendimin tim, si kur se jam shprehur dhe në misionet tjera këtu, janë të gabura, mund të ishte bërë shumë më shpejt, mund të ishte bërë me kosto më të ulët dhe do të kishte një jetë shumë më të gjatë. Në këtë formë që është bërë, do të krijoj ngërçe në diskutimet nën për nën dhe me sa shofun, shqetësimi më i madh është për të kapur pushtetin e drejtësisë, se sa shqetësimi për të dhënë një, bile këtu e shofë të ndarë në dy pozicione. Ndërkombëtarët janë të interesuar për luftën kundër korrupsionit, politikanët janë të interesuar për të ndarë pushtetin e drejtësisë, pra për të pasur impakt me pushtetin e drejtësisë, dhe pjesa e tretë, me e viktimizuar publiku, i cili pret çfarë aksesi do të ketë nga drejtësia. Kjo është pjesa më pesimiste dhe është pikërisht ajo pjesë ku ne duhet të fokusoheshim për të patur një drejtësi të vërtet, një drejtësi që të japë impakt tek njerëzit, pikërisht unë këtu jam më pesimist. Më pesimist. Ja do thatë që do ketë vështirësi të madhe tek kalimi nën për nën. Kohë dhe vështirësi edhe pse presingu shumë i madh për ta mbyllur sa më shpejt. Presingu shumë i madh dhe paga shumë po të veni re dhe diskutimet që bëhen, diskutimet mediatike, diskutimet e ekspertëve, diskutimet e personave publik, diskutimet e politikanëve, fokuson në një pikë tek impakti që do të japë kjo reformë në luftën kundër korrupsionit. Dhe do të japë impakt, do të ketë impakt në luftën kundër korrupsionit, sepse krijohen gjithë këto institucionet posaçme. Mirë, por nuk është vetëm kjo drejtësia. Për të arrestuar disa zyrtar ose ish zyrtar, ne zakonisht operojmë me ish, gjithmonë pajsojmë të kaluarën, sepse nuk e kemi të vështirë të merremi me tashmen dhe nuk është çështja. Kjo fjalë artikulohet zoti Arben, vetëm arrestimi. Jo, vetëm arrestime, pra pikërisht këtu desha ta fokusoj dhe diskutimin tim. Pra akoma unë shoh si një primitivizëm shumë të madh, ku njerëzit do të kënaqen kur të arrestojnë disa vetë që mund të kenë abuzuar me fonde publike. Natyrisht nuk mund të prezumojmë, këtu janë gati edhe të prezumojmë me nenet caktura, nenet 25, të futen këta që do të shikohen, ndërkohë që se cili është i pafajshëm, derisa nuk është provuar që është i fajshëm. Pra, jemi të detyruar të prezumojmë si të pafajshëm. Pra, do të kemi fakte dhe provën, në mënyrë që ne të akuzojmë dikë ose të dënojmë për më tepër për korrupsion. Kështu që, me sa shofë, reforma në fushën e drejtësisë është fokusuar vetëm tek lufta kundër korrupsionit. Ndërsa drejtësinë si e tërë, pikërisht atë që pritet, pra që pritet nga publiku, çfarë pritmërisht ka publiku, po të shkosh ta prekësh gjyqësorin, të shkosh në gjyqësor, çështjet kryesore janë çështjet
e trajtimit pronave dhe çështjet e largimeve nga puna tish zyrtarëve të nënpunësve të ndryshëm të shkatrimit të administratës pikërisht nga politika. Ka gjyqje që zgjasin për çështje pronas rreth 25 vjet, shtetasit sorollaten për gjykata, fillimisht kërkojnë të marrin pronën me ato vështirësitë që i dalin që i krijon shteti artificialisht, pastaj dalin vështirësi me njëri tjetrin, pastaj po prapi ngadaron shteti me korrupsionin, me gjyqtarë të korruptuar, jo profesional, me ligje që janë bërë në formë të tillë ambigue, papërshtatshme, që nuk japin zgjidhshmëri, me procedura të ngarkuara, në vend që këto procedura të jenë në funksion të drejtës materiale, janë pikërisht procedura, sikurse shikoni dhe çështjet e korrupsionit, shpesh mbyllen për procedurë, duke na shkaluar të drejtën materiale. Pra pikërisht atë procedurë e cila do të jetë në funksion të drejtës materiale. Pra nuk janë rishikuar këto gjëra që ne të kemi një impakt në fushën e drejtësisë. Çfarë ndodh? Pra pak kohësh u propozuar një ligj, kthehemi tek publiku. Çfarë pret publiku? Nëse ne publikun do t'i afrojmë që u arrestuan këta ish-ministra, u arrestuan këta ish zyrtar të lartë që kanë abuzuar me fondet publike, ka që është reforma në drejtësi. Nuk janë zgjidhje që prekin publikun drejtë për së drejtë. Nuk janë zgjidhje, sepse që kur u bë reforma, u bë vetëm në këtë formë. Dhe faktorit ndërkombëtar për zhvilluar karrierën e vetë, i intereson vetëm kjo që urdhë, u bë reforma në Shqipëri, u zhvillua lufta kundër korrupsionit, pati impakt, u arrestuan kaq me numër, gjë që në kushtet e modernitetit ku jetojmë ne, është një gjë e turshme. Këtu, që kur u bë reforma, nuk u inkluduan shtresat e interesit, unë dhe kur kam folur më parë këtu, nuk pati një metodologji mbi reformën. Nuk ka asnjë ne në ndryshimet kushtetuese për profesorët e lira, për avokatin, për notarin, nuk ja thirrur një herë këta njerëz. Pati një impakt përfshi e shoqëria civile mbi bazën e teorive moderne që qarkullojnë sot mbi drejtën distributive, pra pjesëmarrjen e vet individëve për të drejtën e tyre. Dhe u bë formalisht, shkuan në rrethe grupi ekspertëve të nivelit të lartë, prezantoi atë draft reformë që para, nga një gjysmëore çelëkore pra për t'i thithur një mendim dhe nuk pati një integrim në mënyrë që gjitha problemet që dalin për para drejtësisë shqiptare të inkorporoheshin dhe ne kishim një reformë drejtësi që tipte impact në publik. Në qofë se në reformën në drejtësi, ne mund të bërim një reformë vetëm për organin e prokurisë, kryonim institucionet posaçme, sikur se janë kryuar shumë vëndet përëndimit, së mos Spanja është me SP4 në të drejtim që ka pas probleme me korupcionit, institucionet posaçme, vetëm për korrupsionin dhe nuk e inkludonim këtë, nuk bënim gjithto përpjekje, gjithto shtime e institucionesh, që në fund fundit, shtimet e institucionet cënojnë dhe sovranitetin e brendshëm. Nuk është bërë asnjë kosto buxhetore për gjithto institucionet që shtohen. Shtohen rreth 9 institucione kushtetuese. Do mos pesja në mënyrë të drejtë për drejtë, Këshilli i Lartë i Ministrëve, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, Këshilli i Emrimeve, Komisioni Ndërkombëtar i Monitorimit të Gjyqësorit. Ku do ketë më shumë përplasje në diskutime që do ai shumë kohë? Spaku apo çështja e pjesës e mërimeve? Çështja e pjesës e mërimeve. Kjo thysa 2/3, 3/5. Vetëm këtu. Pra, siç e thash, që në fillim të fjalës time, interesi është sa do jenë të mitë, sa do jenë tutë për të futur në gjyqësor. Pra, paga shumë politika, që në fillim këtu nuk pati një angazhim ku të përfshihej shoqëria civile dhe grupet e interesave. Pikërisht shoqëria civile dhe grupet e interesave u lan jashtë reformës. Pikërisht për këtë reforma nuk do të ketë impakt. Do të ketë një impakt me këto institucione mbi luftën kundër korrupsionit, mirëpo nuk është kjo reforma drejtësi. Drejtësi do të thotë që gjithë secili që ka një problem, sikurse e nisa të them që problemet më të mëdha janë gjykatë me ligjin për pronat. Me problemet e kthimit pronës, kthimit fizik pronës, kompensimit pronës, largimet e nënpunësve të administratës, sepse ne këtu punojmë me dy administrata, sigurisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Vjen një krah ka administratën e vet, vjen një krah ka administratën e vet. Të gjithë ta shkarkohen kur vjen krahu tjetër. Dhe pikërisht ata nuk do të gjejnë zgjidhje, thoni ju. Apo jo. Asnjë, s'ka më gjithë zgjidhje ata, sepse ky është problem politik dhe reforma nuk i inkludoi këto gjëra. Po të veshë edhe mbi ligjin për pronën që është bërë një ligj i ri tash, nuk njeh rekomandimet e Strasburgut, vendimet e Gjykatës Evropiane drejt të njëjtë Strasburgut, dhe është një ligj që nuk e njeh më kthimin fizik të pronës.
është një ligj me fuqi prapaveprues që do të shikojë të gjitha vendimet e kthyer, do të ketë drejtën e rishikimit. Pra, çfarë impakti presim ne në fushën e drejtësisë, në reformën e drejtësisë, kur ne vet ligjet që i kemi afruar sistemin drejtësisë janë ligje që nuk gjejnë akses, nuk do të gjejnë atë paksesueshëm. Megjithëse ky ligj është në shqyrtim gjykatës kushtetuese. Gjykatës kushtetuese, por problemi, ju thasë problemi çdo gjë është tek aspekti i emrimeve. Të aspekti emrimeve. Aspekti emrimeve dhe do ndalen thjesht në emrime, sa do të jenë të mirë, sa do të jenë tut, si do kalojnë parlament, me cilin sistem votimi, kështu që këtu do të ketë diskutime shumë gjatë. Ka dhe presion i madh dhe zoti Arben për nenin 25, shtypi është, si thua, është në pjesën e forumit të opinion dhënjes, të opinion bërjes për amnistimin apo për fillimin e hetimeve mas vitit 2013. Edhe kjo ka ngjallur një debat madh, duket sikur një pakt në heshtje për këtë draft kaluar në parim në konsensus. Këtu pati edhe një ndërhyrje nga kryeministri dhe që automatikisht nuk mund të ketë afate për luftën kundër korrupsionit, kështu që këtu do të ketë diskutime shumë të mëdha, sepse këto janë vepra që nuk janë të amnistueshme dhe nuk mund të fillojnë me afate. Kështu që automatikisht kush ka abuzuar me fondet publike, këtu reforma do të ketë një impakt në luftën kundër korrupsionit. Sepse pak a shumë me krijimin e gjithë këtyre institucioneve kushtetuese, ex novo, pra që krijohen nga e para, janë gjithë këto institucione që do të kenë një kosto shumë të madhe dhe për buxhetin e gjyqësorit. Pra nuk u ndoq një metodologji për të parë cilat janë institucionet tona, për shkak se kurse kemi avokatin e popullit. Dinoj çështje që të ketë zgjidhur avokati i popullit deri tash, që është gjithë ai institucion i krijuar që vitin 1908 me rekomandim të ndërkombëtarëve që nuk zgjidh asnjë problem. Që ka një kosto galopante për të marrë një institucion të tillë dhe gjithë kosto e këtij institucioni mund të shkonte në rregullimin e gjyqësorit. Pra nuk u bën një studim. Reforma do të ketë atë impakt që tham për luftën kundër korrupsionit, por do të jetë me kosto shumë të madhe dhe përpjekja kryesore po bëhet që gjithë këto këshillet e emërimeve të institucioneve të reja që krijohen për ta shkëputur gjyqësorin nga politika, pra në mënyrë që të ketë një autoritet deri diku të pavarur, megjithëse shkëputja totale nga politika është shumë e vështirë. Pra në mënyrë që gjyqësori pak a shumë të menaxhoj vetveten dhe të ketë një lloj pavarësie nga politika dhe të ketë një autoritet në lidhje me dhënien e drejtësisë. Pra të ketë pavarur. Pa deri diku, deri diku, gjithë institucionet të reja që po krijohen do të kenë një impakt në luftën kundër korrupsionit. Pavarësisht se mund të ishin bërë më efikase, me kosto shumë më të ulët dhe më praktike. Mund të ishte bërë pra në një variant tjetër. Megjithatë, edhe në debatin e vijim, zoti Arben, fakti është ndërprerja apo mos ndërprerja e mandateve aktuale të institucioneve drejtësisë. Kjo do të haj kokën për shtypjen, sepse ka një lloj mos dakordësimi këtu. Do vazhdoj mandati i kryeprokurorit apo mandati i anëtarëve të gjykatës kushtetuese, gjykatës së lartë, gjykatës së apelit, këto që janë aktualisht, sepse kjo është një, le të themi, një pjesë më vete e kohës që do të konsumohet. Pra ne e përmonda dhe bilen kuptimin parimor, sepse po të veshrej dhe diskutimet që bëhen sot, kemi do të marim konsiderat dhe drejtë njëriut, Konvent Europian dhe drejtë njëriut, marim statusin e gjithë së cilit që gëzon një punë. Paga shumë këtu është filozofia të filluarit nga zero. Në fjallën time, unë këtu jam përpjekur të shpjegoj që fillimet nga zero janë revolucionet dhe revolucionet që në gjithë ponë dhe janë papranueshme në kushtet e modernitetit. Këtu kemi një cënim bile edhe të sovranitetit në paketën e ndryshimeve kushtetuese që përbohet. Sepse në paketën e ndryshimeve kushtetuese është krijuar edhe një institucion i monitorimit ndërkombëtar të kontrollit mbi gjyqësorin. Ndërkohë që neni dyti kushtetutës thotë që sovrani e ushtron pushtetin në mënyrë të drejtë për drejtë dhe në përmjet parlamentit, pra neni dy i kushtetutës. Ndërkohë që ne krijojmë institucione ku kanë autoritet ndërkombëtare, kanë autoritet mbi institucionet e brendshme. Njëkohësisht është futur edhe një ndryshim tjetër që vendos pra i paraprim antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që është në një të ardhme jo dhe të afërt, që në bazë të 122 kushtetuese vendos legislaturën e BE-s mbi kushtetutën
dhe listacion e brëndshme. I kosisht janë pregatitur dhe ndryshime dhe të amendimet të tjera për futjen e euros, për pranimin nga Banka e Shqipërisë të futjes e euros, mbi të drejtat e fëmijëve dhe mbi martesat brenda gjinive. Pra, kushtetuta në tërsinë e saj është kthyer në një rregullore. Nuk gjen një vend që të ketë kaq detaje dhe kaq ndryshime kaq të mëdha duke kthyer kushtetutën në kod dhe në rregullore, duke ja ulur prestigjin kushtetutës. Sepse kushtetuta mbështetet në parimet dhe në parimet e të drejtës krahasuese kushtetuese. Nuk gjen një kushtetutë të tillë që të ketë kaq ndryshime dhe që të ndryshojë në mënyrë kaq shpejt dhe mos jetë koncize, kaq shpejt. Dhe ndërprerja e mandateve që unë i rash pak gjatë për të shpjeguar, do të hajë shumë debat, sepse në fund të fundit shkel shumë të drejta. Ne pra pranojmë të bëjmë gjithë ndryshime për rreth 100 gjyqtarë të korruptuar, bëjmë gjithë ndryshime kaq të mëdha. Mund të jenë edhe 200, mund të jenë edhe 10. Pa. Nëse shifra është evazive. 380 kemi gjithsej tash. Ju zbritët e 100, po fakti është që kalimi në parim mund të thotë. Mos kemi 100 vjet që nuk e shkelim. Sa? Rreth 100 vjet me komisionin ndërkombëtar të kontrollit që kemi cënu suverenitetin. Është hera e parë që sepse po të vesh rend media shofja, ka problemi ka këtu korrupsioni ka shkeli 100 herë suverenitetin dhe ne jemi 100 herë të përdhosur me gjithë të korrupsion që bëhet me fondet publike dhe nuk është në një problem i madh që të cënohet suvereniteti. Ndërkohë që kemi shumë kushte, kemi shumë arsye dhe shumë mundësi për të mos ta cënuar suverenitetin. Për të posesuar. Pra, për të angazhuar, nuk u angazhu asnjë jurist, nuk u angazhu asnjë grup interesi, nuk u angazhu shoqëria civile. Është bërë reforma në kushtet e një sekreti shtetëror. Nuk ka njëri që ta ketë në dorat ose një grup shumë i ngushtë. Si draft është zbardhur, e kanë. Faktën me gjithë edhe rekomandimet që erdhën, edhe shumë i ngushtë persona. Edhe versionet, ndoshta ky fundi tani nuk flitet në duart tuaja dhe të mia. Pra ky është një problem panshqiptar. Nuk është një problem, nuk është kollaj drejtësia. Sepse me drejtësinë nuk u ndoq një metodologji. Do të ketë moral tek e drejta, do të ketë pse të përmend ligjin e pronës. Mbas 20 ca vitesh ne bëjmë një ligj ku prona kemi gjithë këto vite që e kthejmë, nuk ta përmend akot atë, sepse këtu është gjithë impakti i reformës në drejtësi. Publiku do presim mbas reformën, do thotë më në fund, nuk ka nevojë të zvarritëm, nuk ka nevojë më të jap korrupsion lart e poshtë për gjykata, po prona do të kthehet tek i Zotit. Do të kthehet me lehtësi brenda ligjit. Çfarë prona do të kthehet tek i Zoti, ku ndërkohë ne kemi për ligje që kundërshtojnë të gjithë ligjet e mëparshme. Kemi nisur nga zero. Nuk mund të ketë reformë drejtësi me nisje nga zero. Nga zero. Dhe me emrimet e gjyqtarëve nga zero, sepse nuk janë të gjithë të korruptuar. Nuk janë të gjithë korruptuar. Mirë, Zoti Arben, faleminderit. Shpresoj edhe për këtë hyrje në këtë start, me shpresën që do haj shumë kohë derisa parashikoni. Unë them se do të haj shumë kohë. Do të haj brenda vitit. Për mendimin tim, për mendimin tim, reforma në drejtësi, ne po bëjmë një reformë për Bashkimin Evropian dhe për Kancelarinë Evropiane. Nuk po bëjmë një reformë për publikun shqiptar. Pa për të bërë qefin Bashkimit Evropian dhe zyrtarëve të Brukselit. Për mendimin tim, ky parlament nuk e ka legitimitetin për të bërë një reformë dhe duhet bërë një ligj përkryer zgjedhjes, zgjedhje sa më të përkryer, të afruar sa më shumë. Bile ka shumë mendime për reformën në drejtësi që nuk janë marrë në konsideratë, ne mund ta bënim power to the people, që gjyqtarët të kalonin në zgjedhje, të zgjidheshin direkt nga populli, sikur se ka eksperienca të shumë vendeve të tjera ose të Bashkuarit të Amerikës. Kjo është një mënyrë. Sikur se ka dhe në një dy kushtetutës, pra ushtimin e pushtetit të drejtë për drejtë nga sovrani. Kjo bile do të mund pastronte shumë gjëra në gjyqësor. Të votoheshin 385 gjyqtarë nga publiku, ju do të thoni që kene vota blehet, mund të vendoseshin rregulla dhe ligjet të tilla, ku të mos kishte publicitet, të mos lejoje financimi, të mos lejoheshin partitë politike të bënin publicitet për personat e caktuar, dhe të gjithë të nështroheshin një votimi direkt nga populli. Kjo është një mënyrë. Mirë, Zoti Arben, faleminderit. Ne do të shkojmë tani në hapësirën e kursit të këmbimit, hapësira e parashikimit të tyre, më tej pjesa e kulinaris si për herë, çdo mëngjes në orën 8 për të vazhduar me lidhjen direkte dhe të ftuarit e radhës pas pak. E dham edhe sugjerimin për pjatën tuaj, të preferuar, uroj të jetë të tillë të paktën dhe si sugjerim që mund t'ju vlej për
trezën tuaj gjatë mesditës, ndërkohë Shef Krenari do të mendojë edhe për një pjatë shishme për ditën e nesërme çdo ditë për të ofruar variacionin e nevojshëm në këtë hapësirë kulinare. Ndërkohë do të shkojmë një herë për tek kësaj studioje, është Luna Metasani, gati si çdo ditë për të ndasur lidhjen e saj të drejtë për drejtë. Dhe të rrezatuar nga dielli është Luna. Mirëmëngjes Luna. Mirëmëngjes Stella, të përshëndes nga fshati Lakna sot, ndryshe nga herët e tjera dhe do të pyesni natyrshëm se çfarë bëjmë ne këtu. Sepse gjithmonë përqendrojmë vëmendjen drejt qyteteve apo drejt risive që ndodhin në qendrat e urbanizuara. Jemi pozicionuar pikërisht në këtë fshat sepse këtu mund të gjejmë një ferm. Është ndryshe nga çdo vend tjetër, është e krijuar si një biznes familjar, por që shumë shpejt u kthye si një zonë dhe një alternativë për të kaluar, pse jo, një fundjavë ndryshe ose një ditë ndryshe, një drekë apo darkë me familjen. Ne për të folur më tepër se si lindi kjo ideja për të krijuar një ferm, për të parë se sa i zhvilluar është agroturizmi në Shqipëri dhe sa mundësi ka, cilët janë sfidat e tij, unë kam kënaqësinë që ndaj këtë transmetim të drejtë për drejtë me Flori Uka, është administratori i fermës Uka Farm. Mirëmëngjes, të falenderoj që pranoat ftesën për këtë lidhje. Flori, për sa vitesh ekziston kjo ferm? Fare pranë qendrës së Tiranës dhe si u lindi ideja? Atëherë, si ferm aktivitetin e saj ka filluar në 1996, ka qenë një nisë me babait ton, i cili ka pasur një ëndër për të krijuar një fermë biologjike, biodinamike, ku shumë kulturat të ndryshme bashkëpunojnë me njëra tjetrën në termin e insekteve dhe shumë qëllimeve tjera shkencore. Pastaj më vonë isha unë që u futa në shkollimin e verës, në enologji, prodhimin e verës, dhe le të themi që ndoqa një drejtim të profilit babait, pak a shumë, dhe në 2005. Pastaj më pas domthon prodhimi i verës më shtyu të njiftu, njifja më shumë e bujqësisë me gjithë produktet e verës dhe shumë gjëra të tjera që ju lidhshin me fermën që ishte ndërtuar te babai. Dhe më vonë masi u bë domthon goxha punë, masi u mbollën gjitha, mbasi ferma mori formë, e pam të domosdoshme që duhej një mënyrë, nuk do të them marketingu, por një mënyrë për ta për të promovuar atë që ne prodhonim. Dhe vetëm mënyrë ishte restoranti. Uka Farm, që e kemi quajtur, që është mbiemri i familjes tonë. Dhe restoranti është hapur 2 vite më parë, nuk është një restorant si të gjithë tjerët ku hajde shkojmë ham e ikim, domethënë ka filluar pak a shumë me miq, ka filluar shumë gradualisht deri në pikën që është konsoliduar, është bërë tamam restorant me të gjitha kriteret. Dhe koncepti i restorantit është koncepti from farm to table, do më nga ferma në tavolinë, koncepti njërë në termin amerikan. Dhe mund të them që është një koncept i cili është një trend i ri kohët e fundit, është një koncept që shitet kohët e fundit godxha, dhe promovon godxha vlerët e vendit, promovon gjërat tradicionale që ne kemi. Si keni menduar dhe keni konceptuar fermën, pra çfarë keni mbjellur këtu? Atëherë, ferma ka diku te 40-45 kultura, diçka e tillë, frutore, që janë farore, bërthamore e tjera, bimësh, dhe pasaj gjatë sezonit të perimeve ka shumë dëshmëri perimesh dhe erzash, domate, kastraveca, salatrat ndryshme, erza, perimet ndryshme, të perimet jemi të kjo kategori, kurse të pemët jemi ulishte, agrume, pjeshka, kumbla, darda, farë, mollë, qershi, thana, gjithmonë për çdo frut që po them ka varietete të ndryshme, nuk është vetëm një varietet. Prandaj quhet the farm polikulturali, që janë disa kultura të ndryshme dhe vresht për ver, kuptohet, sepse është pjesë e profesionit tim, dhe rrush për tavolinë. Dhe këto janë pak a shumë kulturat. Megjithatë, gjitha kjo do një kujdes maksimal, aq më tepër ku bëhet fjalë që është një sipërfaqe e tërë e gjitha e gjelbruar. Kush kujdeset për to? Atëherë, fillimisht kemi qenë ne që u kujdesim sigurisht me ndihmë punëtorësh. Kurse tani ka kaluar në sektor, domethënë kapitalizmin le të themi, domethënë janë punëtorët, ndërkohë që babi është arkitekti i bujqësisë që i ndjek gjitha punimet e bujqësisë. Kurse unë merrem me pjesën e prodhimit verës edhe administrimin e restorantit. Dhe pak a shumë këshu janë darë punën, dhe më hënë, vlaj është arkitekt që merët me gjithë këto pjeset e arkitekturës. Dhe duhet të them që duke pasur, dhe më kjo është një tokë për 2 hektarës, dhe duke pasur një tokë ka që afër Tiranës, dhe më që jemi afër smogut, dhe temi realist,
dhe me një klim jo shumë të favorshme, duke qenë se është fush dhe nuk ka shumë thyrje terreni dhe është lehtësi e tepërt, është goxha sforcë që ta mbash në këtë gjendje që është sot. Ndodh ndonjëherë që të rrezikohet nga përmbytjet ose nga shira? Jo, përmbytjet jo. Kryesisht domethënë si çdo si problematike të bujqësisë janë që kur ka kohë vite të këqija, vite me shira shumë, domethënë dëm e ka, kuptohet. Por përmbytje jo, nuk rrezikon pasi është kompletet drenazhuar, është bërë punë domethënë me detaje. Me themel. Këto ushqime do të servirën në restorant. Pra, ushqimet janë bio në një farë mënyrë. Ideja është që ne nuk prodhojmë 100% produkteve që ne kemi në restorant, duke qenë se duhet dhe blegtoria dhe ka dhe shumë produkte tjera. Për këtë arsye unë jam ide që ne të bashkëpunojmë me fshatarët e zonës, me çka kemi përreth, por gjithashtu edhe me produktet që kanë gjithë Shqipërinë. Dhe atë çfarë kemi mundësi e nxjerrim nga fermat të tjera i marrim bashkëpunim me tjerët. Keni gjetur konsensus, domethënë nga banorët e zonës. Po, patjetër. Është kjo mënyrë për zhvilluar edhe këtë fshat që her pas here lihet jashtë vëmendjes së mediave, ndoshta sepse nuk ka ndoshta në zhvillim që të kthejë vëmendjen, por janë pikërisht vende të tilla që zhvillojnë agroturizmin, që i kthejnë syt edhe të medias apo të kryeqytetit drejt këtyre zonave, që vërtet në fakt prodhon gjëra bio, gjëra të shëndetshme, por her pas here lihet jashtë vëmendjes. Faktikisht, duke qenë se është një trend i ri në Shqipëri, sepse është edhe njihet si aktivitet, si biznes, përveç faktit, se s'po i hymë me shumë detaje që punsojmë familje, etj. Ideja është që këtu edhe vinë shumë nga gjithë bota, dhe është një vend ku promovohet Shqipëria, është një piknisje, duke qenë se ne jemi dhe afër rinësit, domthonë kryesisht turistët vinë, e kanë takimin e parë kanë këtu. Jo të gjithë kuptohet, po ata që kanë me organizim, dhe duke qenë se është një vend ku promovohet qoftë ushqimi, qoftë pija, qoftë takimi i parë me Shqipërinë, shkurtimisht domethënë, është e rëndësishme që të ketë një vëmendje pak më të gjerë, le të them, për këtë sektor në Shqipëri. Gjithashtu, mund të themi që agroturizmi po shkon si një ndër sektorët primar të turizmit. Duhet shkoj, nuk po shkon akoma, po duhet shkoj sepse kemi goxha potencial për të bërë aktivitete të tilla. Unë kam përshtypjen, ose ne si familje kemi përshtypjen se kjo duhet jetë më e vështirë që mund të bëhet në Shqipëri, një agriturizëm afër Tiranës, sepse po të shkosh në zonat për rreth, domethënë ku ka male, kodra, ka bimësi, e pyje, etj. Është shumë më thjeshtë, por nuk mund të them që agriturizmi është pika e parë, sepse ka shumë pika ku turistët shkojnë, agriturizmi jemi ne, ka dhe shumë disa të tjerë, por jo shumë si ky aktivitet në Shqipëri, dhe mendoj që duhet zhvillohet. Po kjo është nisëm që duhet ta marrin vetë individet, sepse po të presin nga shteti kanë frikë se do vënohen shumë. Agroturizmi në fakt është një turizëm sezonal apo është një turizëm gjatë gjithë vitit i njëjtë? Duke qenë se agriturizmi është i lidhur me natyrën, natyra jep çdo sezon. Kështu që nuk është sezonal, është i përvjetshëm. Domethënë i çdo stil. Ne mund të ndodhë edhe në sinën e dimrit kur nuk gjejmë këtë jeshillok që shrojmë sot nga po, droni. Po, çështë vërteta nuk është kaq e bukur. Por, si shtash, natyra është gjithmonë e bukur. Edhe pa gjethe ka bukurinë e vetë, kështu që ka diçka për të bërë gjithmonë. Gjatë ka diçka që okay, Luna. Gjatë se verë për ta përfunduar dhe bisedën këtu. Jo, thjesht, domethënë kjo është më interesante, është që është një biznes në rritje, është trend i ri që domethënë individ që kanë mundësinë të blejnë një tokë ose një të shfrytëzojnë një zonë, ta bëjnë sepse është me vërtet promovuese dhe rëndësishme shumë. Mirë, falenderoj shumë që ndam këtë transmetim të drejtë për drejtë së bashku, duke shpresuar që kemi dhënë një ide për të kaluar ndoshta një kohë të lirë së bashku, por edhe për të zhvilluar agroturizmin në Shqipëri, ku duket se do të jetë një trend i ri turizmit që premton shumë. Një sugjerim shumë i mirë edhe për këtë mëngjes, Luna, të falenderoj për vendin që kishe zgjedhur natyrisht, edhe për një diskutim i cili ka vlerën e vet për gjithë ata që janë të interesuar. Shkojmë njëherë në hapësirën tonë publicitare, sepse do të rikthehemi me një tjetër bisedë, e cila është e fundit në këtë studio, por natyrisht më rëndësishme. Mirë, jemi në pjesën e fundit të emisionit, natyrisht do të flasim për vullnetarizmin, është interesant e ka kaluar dhe një ligj aty, natyrisht me iniciativën e LRI-s, e ka kaluar parlamenti pak javë më parë, apo do të flasim për vullnetarizmin konkret. Kemi në Vila Mukën në studio, kemi pasur dhe herë të tjera, është shumë aktiviste afër shoqërisë civile në pjesën e vullnetarizmit. Është arkitekte në profesionin e të ardhmes. Studion për arkitekturë. Kemi dhe një mik që vjen nga Shtetet e Bashkuara dhe që ka punuar në Fushares, punon ende prej më shumë se 2 vitesh dhe quhet Kobi.
Kobe? Po. Like Kobe Bryant? Po. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Aty afër. Evila, çfarë ndodh? Do të ishte ta pyesim edhe mikun i cili sikundër kemi pasur edhe një vajzë tjetër. Po, Emilin që është bashkuar. Emilin bëhet gati të ikë. Dhe pjesë cilët vin prendi për të qenë afër shoqërisë shqiptare në nevojë, në ndihmë, në një kohë që vullnetarizmi nga ligj është bërë fakt. Besoj jeni konsciente që është bërë edhe ligj, por një ju e keni prekur me dorë realisht faktin se çdo të thotë bësh vullnetarizëm. Po. Në fakt kam 5 vjet që punoj si vullnetare. Dhe kur isha në fakt erën e fundit në emision, të gjithë menduan se un punoj me shoqatën e vajzave, por në fakt jam vullnetare si të gjitha vajzat e tjera. Pra jemi thjesht angazhuar. Po, jemi të angazhuar sepse kemi dëshirë ta bëjmë për një kauz të mirë. Dhe për 5 vjet jam marrë me aktivitete të ndryshme, vullnetare, për shembull për vajzat që jam shumë aktive për të drejtat e vajzave, merremi me mbrojtjen e natyrës, merremi me të rinjt për leadershipin dhe aktivitete të tjera. Zakonisht kam bashkëpunuar me vullnetarët amerikan, sepse janë kudo në Shqipëri, ashtu si edhe Kolbi dhe vullnetarët e tjerë, bëjmë aktivitete të ndryshme. Sidomos në qytetet e vogla të Shqipërisë. Pak, krijoni një jetë aktive. Ajo që ndoshta mungon në këto zona të vogla, apo jo? Po. Prandaj edhe amerikanët, pra vullnetarët amerikanë vinë në Shqipëri, por jo vetëm në Shqipëri, ka dhe në vendet të tjera, për shembull të Afrikës, të Azisë, edhe disa shtetet të Europës, dhe vinë për të ndihmuar, dhe bëjnë aktivitete sidomos për të rinjt, sepse vjen drejt që kemi shumë nevojë. Jeta aktive atje është shumë e vakët. Dhe Kobi është në Fusharës, apo jo? Prej 2 vitësh. Si është jeta atje? Tani me prezencën tuaj është gjallëruar pak. Si e ke parë ndryshimin në këto 2 vite? Mirë. Është mirë, por është pak ndryshme për njerëz që thashtu. Sepse njerëz atje nuk kam shumë punë, edhe nuk kam shumë lekë për aktivitet atje, por me pa qenë kolego ime në qendrë shëndetësore atje. Ne bojmë shumë aktivitet për training për infirmira edhe prezentimi për... Japim profesione, pra në infirmire i struktorin. Kolbi punon në qendrë shëndetësore në Fusharës, që është vetëmi atje. Unë kam qenë dhe vetë, venë për fshatra rreth zonës së Fusharësit dhe atje bëjmë prezantime për planifikimin familjar, për kancerin e gjirit, për HIV/AIDS. Shpërndajnë informacion. Po, shpërndajnë informacion, sidomos në gjimnaze. Dhe në fakt ka pasur dhe disa raste që ka qenë pak e vështirë për të dhënë prezantimin, duke qenë se mentaliteti atje është pak e vështirë, por që kanë bërë një punë shumë të mirë. Së fundmi kanë investuar edhe për një dhomë, një konferencë, që të bëhen konferenca atje ose trajnime të tjera, me ndihmën e Kolbit edhe me fondacionin. Dhe bëjnë shumë aktivitete. Dhe në një farë mënyre, pavarësisht pjesës ligjore, në vila, ku gjenë kohën apo dhe... Nuk po them ku gjenë nervat. Po, nuk po që bëresh me këtë gjë, do me thënë. Në fakt, po, ma bëjnë... Duke qënë se nuk është punë, nuk ka përfitime monetare. Po, ke nervat meres me këtë gjë, do me thënë. Po, në fakt... Kuptim në mirë, po, ha? Po, shkolla, kam shumë pak kohë të lirë nga shkolla, duke qënë se vazhdoj urbanistike dhe arkitekturë dhe shumë e vështirë për mua. Po, nga që kam shumë dëshirë, edhe puna vullnetare me jep shumë kënajsi. Mendoj se nuk e di, i gjej kohën, edhe jam gjithkohës në lëvizje dhe gjithmonë kur më marrin telefon ose shokët dhe shoqë më thonë ku jem. Gjithmonë se ku është pozicion i radhës. Jam gjithmonë në lëvizje dhe kam përfituar në një farë mënyrë edhe unë nga puna vullnetare që bëj, sepse kam pasur mundësi që të lëviz kudo në Shqipëri. Dhe kam parë shumë qytete që nuk mendoja si do t'i shikoja. Dhe ke njohur njerëz të veçantë dhe të rinj, si për shembull Kolbi edhe shumë të tjerë të cilët janë aktiv këtu. Po, të gjithë amerikanët, po. Kështu që më ka dhënë shumë përfitime edhe mua, me fjalë puna vullnetare nuk është se vetëm unë jap nga vetja ime, por edhe të tjerët më japin mua. Për shembull, më japin shumë kënaqësi, shumë buzëqeshje, unë shikoj vende të ndryshme, njerëz të ndryshëm.
Pra ke satisfaksion. Një pjesë të shumë, një pjesë të mirë të qyteteve të cilat e kanë realisht nevojën për të pasur sa më shumë vullnetar. Po, po. A? Po, ka kudo, kudo në Shqipëri, vullnetar, po flas për vullnetarët. Dalim pak për te Tiranë, domethënë. Po, në Tiranë në fakt realisht nuk ka vullnetar amerikan për momentin, sepse është parë që është e nevojshme më shumë në vende të vogla, për shembull në Fushares, që është një vend shumë i vogël. Unë kam qenë disa herë, por më përpara nuk e dija se ku ishte, them drejtën. Kanë vende akoma dhe të tjera, për shembull, kanë në Puk, në Veri ka shumë. Kryesisht është nevoja më e madhe pra për të pasur vullnetar. Po. Ka qenë e vështirë Kolbi? Atje me njerëzit? Po, po. Mund të jetë sepse po, mentalitetu shumë e ndryshme atje, edhe për material, për të bojmë aktivitet, për shembol, nuk kam shumë material, dhe por, unë kam shumë respekt për njerëzit atje, unë kam shumë shokët atje. Ke miq atje, shok edhe shoqe në Fusharës? Po, pse vendose ta bësh këtë gjë, do me thënë, të vish që nga Shtetet Bashkuara për të ardhur për të bërë këtë gjë këtu? Why did you come in from America here? Okay. Mendoj është shumë important për njerëzit nga vendet e tjetra të punë në vendet e tjetra për të sjellin eksperiencën e vendeve. Në fakt, po, në Amerikë është shumë e rëndësishme, për shembull, puna vullnetare është shumë e vlerësuar, shumë e vlerësuar dhe shumë qytetar amerikan vënë në vende të ndryshme që kanë nevojë. Janë edukuar me këtë lloj kulture. Sepse vlerësohet shumë. Për shembull, nëse ke një CV të pasur me punë vullnetare, është më e thjeshtë për ty për të aplikuar për master ose për të aplikuar për një punë. Është shumë e vlerësuar. Ndaj edhe shumë qytetarë amerikan bëjnë punë vullnetare dhe është akoma më e vlerësuar nëse ti vete në vende të tjera jashtë Amerikës. Si në rastin konkret, ku janë të rinj? Po, që zgjidhin të shkojnë në zona, le të themi, të izoluara, shumë të thella, ku jeta nuk është se të ofronë shumë mundësi. Po, shumë, po. Madje Shqipëria është ndër vendet më të mira që mund të vejnë një vullnetar, sepse ka vullnetar që vënë edhe shumë në vendet e Afrikës që janë shumë, nuk e di, shumë pak aktivitete, shumë. Aktivitete më të këtë, po janë, kanë probleme më të, kanë probleme më të rënda, ndoshta edhe probleme që i përkasin çështjeve të sigurisë. Dhe kjo është me të vërtetë Kolbi, gjeni kohë, luani pak sport atje vetë? Në Amerikë apo? Pak basket, janë Amerikë. Fusharës. Ndonjëherë unë luaj futbol. Futbol, në basket. Edhe basketbol ndonjëherë në verë, sepse kohë është më shumë. Kohë është më mirë në verë. Bëhet kohë shumë mirë. Shumë ftohtë në Fusharës. Shumë ftohtë. Ju jeni me profesionin, ju keni, ju për çfarë studioni? Me profesionin mjek? Kur unë ishte në universiteti në Amerikë, kam studioj për promovoj për shëndet, edhe për pilot gjithashtu. Pilot, kohë është pilot, po. Normal në Amerikë jam pilot. Kurse në Shqipëri, po merret me këtë pjesë tjetër. Po, sepse gjatë universitetit në Amerikë kanë bërë shumë studime për promovimin e shëndetit edhe flasin për shëndetin, ndaj edhe këtu e ka më të thjeshtë. Dhe kur vinë në Shqipëri, bëjnë akoma më shumë trajnime për shëndetin, ose në qoftë se do jenë mësues të anglishtes, sepse kanë punë të ndryshme, bëjnë punë të ndryshme në Shqipëri. Pra varet se çfarë marrin për sipër. Po gjuhën shqipe e mësove kur erdhe në Shqipëri? Po, po, në Elbasan për 3 muaj, po. Për 3 muaj në Elbasan, kem suar Shqip, bravo. Kem suar, i mjafton vetëm... Për të kuptuar. Mënyra e komunikimit, në vila jeni stacionuar vetëm në një pik, nuk keni parë vendet të tjera në për Shqipëri? Apo për të qëndruar se, okej, vetëm Fusharzi, po ka dhe vendet të tjera, e qofë në Veri dhe një jug? Po, janë më shumë se 60 vullnetar amerikan, po që janë në të gjithë Shqipërinë, në fakt, në të gjithë Shqipërinë. Ka shumë qytete. How many cities, Kolbi? Shumë. Po, nuk e dim sa qytete. Janë shumë në shumë qytete. Unë në fakt kam pasur mundësi. Surrounded deri në Tërpoj? Po, ka në Tërpoj, në Bajramsur, në Peshkopi, në Belç, ka në Roskovec. Po, në të gjithë Shqipërinë, në Bilisht për shembull. Ti njihesh personalisht me të gjithë vullnetarët? Unë i njoh po të gjithë vullnetarët dhe prandaj kam edhe mundësi që të vizitoj ato qytetet e tyre që vetë shpesh bëjmë aktivitete. Po në aspektin komunikimin me rrethin tuaj miqësor, në vila është e vështirë që ti ngranosh dhe ti bindesh që të bashkohen në këtë rrjetin e vullnetarëve.
vullnetarizmit. Kam përshtypjen në hasën veshirësi edhe... Dhe shqiptarët. Ose mund të të përgjigjet në një shokja, në një shok, po ikse kam... E kam po në nga kuar, më lere atë, lutem tani se nuk kam lere vatë mere me këtë po. Në fakt është për të qeshur, duhet atë dhem po, gjithmonë më pyesin sa paguesh. Po, kur i them që janë vullnetare dhe gjithmonë thonë, po pse vullnetare ose diçka... Tani po fillon po ndryshon, po më përpara gjithmonë duan që të jetë një punë që ti të marrësh përfitime monetare. Tani ndoshta edhe me ligjin e ri besoj se do ketë më shumë. Besoj se ka mjaftueshëm, po duhet ndryshim. Po suftilluan vetë, tani ligji aty është, domethënë duhet të ftohen vetë një herë, po kam përshtypjen që has vëshirësi për të mbledhur, has shumë vëshirësi. Po, sepse kam pak ndoshta tur, po se thonë punë fundetare, çfarë përfitojmë. I duket se humbi kohën ndonjëherë. Po, por në fakt përfiton më shumë, sepse përfiton eksperiencë, përfiton që një njerëz të rinj. Unë për shembull përfitoj anglishten, një CV shumë të pasur. Këto janë benefite tangente. Po, këto janë benefite tangente nga profesioni, por të marrësh rrugën për ditë, okay, në rregull, është një mision shumë fisnik. Për të mbështetur e tjera, po fakt është që jeta evolon, edhe koha nuk është aq e lirë për këtë dodo. Po, unë gjithmonë fundjavën e kam të zënë, të planifikuar gjithmonë, edhe në Berat që jetoj vetë njërë në muaj, për shembull, sepse kam shumë, me vërtet shumë të zënë kohën, po që... Më pëlqen shumë se çfarë bëj. Është kryer në një mënyrë jetese? Po, e kam gjithmonë. E di që do vete diku, do bëj diçka dhe më vjen natyrshëm, nuk e di, më vjen natyrshëm. Ka pasur raste që kam vajtur edhe jashtë Shqipërisë, si vullnetare që kam aplikuar për konferenca. Mendon se mund t'ikësh në një moment caktuar të shkëputesh sikurse amerikanët vinë në Shqipëri që qëndrojnë për një kohë të gjatë? Ti ke dhe në vila diku për qëndruar për një kohë të gjatë, pas e për të ndosë universitetet. Endra Amerikane, gjithmonë. Nuk të ndolli lotë fakt të vijë. Po, normal që kam dëshirë, sepse më pëlqen shumë të udhëtoj. Po, pasaj do këthejmë në Shqipëri se po i ka unë, po i kënë të tjerë, se puna imi, pasaj nuk bëhet Shqipëria, themin. Edhe do të rigjatë edhe... Kolbi në Shqipëri, apo është me periudhe, dhe më thënë? Vetëm një javë i gjyshtë tani. Po, kanë detur për 2 vjetë. Sepse kam imbëruar me të gjithja. Me të gjitha. Misioni jytë mbaron këtu me Shqipërinë, apo do të shkosh në një vend tjetër në botë? Gjithmonë aspektin e të qenurit vullnetar. Will you go in another place to be a volunteer, or... Oh, jo, unë do të këthejhem në Amerikë për punë për pilotë. Ah, e këthejt profesionit. E në qështje provizore në kohë për të përcaktuar një mision vetë. Gjithmonë nëse i referohemi qështjes e vullnetarizmit në vila, fakt është që në një farë mëre dorëzohesh, i këthejmë prapa të ati sistimi, nuk merë për sipër, nuk lodhesh fare që të shtosh në radhët e tua. Në fakt, ka dhe... Shumë persone që më pyesin si mund të bëjmë pjesë. Por që i them, po ka persone që më pyesin që si mund të bëjmë pjesë, por pas e kur i ftoj, për shembull, hajde në këtë aktivitet, në këtë, është pak e po, nguruse, sepse të udhëtosh në vende, për shembull, që janë vullnetarët amerikanë, është pak e vështirë, sepse përveç shumës monetare, rrugët janë shumë të vështira. Pra ka dhe kosto, në gjitha aspekte. Dhe unë kur kam qenë për e të parë, më shumë në Fusharës, që kam vizituar Kolbin, më thanë, qëfar do bësh në Fusharës? Edhe, kur i them për punë vullnetare, është akoma më qudi për ta që më të vesh si vullnetare dhe të ndimosh atje. Po, ndërkohë si i kryon në mardhënjet ideja, dhe më thënë, si e njohë në të gjithë vullnetare, si ka ardhur, e temi? Po, në fillim kanë qënë me disa vullnetarë amerikanë që kanë qënë në Berat, ata hapën një klubin e filmit, i thoshim ne, sepse shikonim filma amerikanë dhe bënim kurs palas për gjuhën anglese. Unë atje unë joa me djemë që ishën vullnetarë atje, tani ka nikur, dhe kryuam një kontakt, pasaj ndimoja në gjithë aktivitet që bërnin, njoha vullnetarët e tjerë,
kur takoheshin, më ftonin edhe mua dhe kështu ka nisur. Me fjalë tani jam kështu e pandar me lumetar. Por edhe shumë e lidhur kam vështirën e pandar me pjesën po dhe e lidhur me pjesën e urbanizimit apo jo. Po, po, edhe po. Duke qenë në masdore fare. Jo, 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 të gjithë kështu më thon si të del koha për të. Se ka shumë projekte ku mund të jesh prezente dhe edhe mund edhe dëgjesat publike janë prezente. Qoftë për pjesën arkitekturore të Sheshit të Tiranës apo për vendet e ndryshme në Tiranë. Po, në fakt të them të drejtën e kam humbur për Sheshin e Tiranës, se nuk kam qenë në Shqipëri kur është bërë prezantimi dhe nuk e di akoma se çfarë do ndodhi. Gjithë publike vetëm ndje, po merresh me vullnetarizëm dhe ndje ka marrë në Tiranë. Nuk është të ngarkoj me fare. Po, të më pyesin gjithë se si të del koha edhe për të studiuar, e ke lënë pas dore? Jo, jo, mundojmë që të balancojmë. Mirë, ne vila faleminderit Kombi. Thank you. Faleminderit. Ku e fiton NBA-n? Who wins NBA? Who wins NBA? NBA. Nuk e di, ndoshta Thunder, sepse jam këqen qyteti Oklahoma. Pak e vështirë Oklahoma. Pak e vështirë Oklahoma, sepse është vështirë të kaloj fazën e play-offeve. Mirë, ishte një pjesë për çështjen e vullnetarizmit. Në fakt është një histori më vete e punës vullnetare nga shumë të rinj, në përvendet ndryshme të Shqipërisë ku ka shumë nevojë. E vila është pjesë e tyre bashkë me shumë kolegë, shokë dhe shoqe nga Shtetet e Bashkuara që plotësojnë një mision të tillë, vinë dhe ikin dhe në ndihmë të njerëzve nevojë, natyrisht për te Tiranës në zona të ndryshme të Shqipërisë ku mbase jo të gjitha i shkelim dhe shohim konkretisht se çfarë jetë bëhet dhe çfarë hallesh kanë ata njerëz atje. Kemi përfunduar për sot. Natyrisht ju përshëndesim të gjithëve ju që keni qëndruar deri në këtë orë. I kalojmë linjën informacioni, bashkë ritakohemi nesër. Mirupafshim. Mirupafshim.